Dit je pro mishtarët edhe me një video gjambe Valion i vives Besaj që së mnjeni Besaj që së mnjeni Shtë që jena urna 8 mitrovit se kena gjirime A mos të gjirime që special, babo Kena me bo Na shta është ju dritë dhura ka me vanonit Po vlamë të më shtri Ftoft është ftoft edhe Shtash na shta shkujnja ujna diska dhe tani janë isu në gjirime Ka me konë diçka interesant nuk po zbuloj, vetëm se është një film i shkurt. Që si ma shumë nuk po zbuloj. Shpresoj që jeni këtë mirë edhe jeni të kesh, rreni soma pozitive edhe... Ja, me kesh, ja se kush e kesh e vesh. Hej, a dhe në t'ka u kallë dhe një, a dhe në Jena Mitrovic dhe shtash të kira të shesh, se ju t'ka zhuk, shte që që ta ajo është, këta ajo në pjesa tjetër e ekipës. Valen! Hajde këto, hajde! Bubi! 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 Kape! Shtë që kameramonin e kena Ej, ej, ej Që rrëjhëm, qaj është vlog Qaj John Cena John Cena Unë e kush jëm? Ki John Cena Unë e John Cena Majtë Shtë që Që dëni me thonë e amrat për vlog ose diqka Me thonë Për vlog Kena me bo një vjesë, kështë që edhe këtaj kena morë tri se po na vyndi qka Edhe ma shumë nuk tukëm që me thonë vëtë se Berini me punu, ma mirë Gjurat nga rkumë në gjirime Nuk e di O, për ngullesh në i kënë ti O, t'ka ndollë pijome të birë Për legendë të zirë qëtë Që, për mu më zirë për legendë normal A i ke po vlogë atë një Par bu dalaki, a po jene së bën kërkush, o vol Normal Shia Kështë Kështur, svejge kër, njoni prej matë preferumbit pej grupit. A je që ashtë? Na fullëm drejt, ma përshë që. Ata ka kanë të bo vlog, këshëri bo dollë. Ha ha, qaj një të bo bre! Ha ha! Ka vëgjir kjo e një ku me rasë jetë u pa dozë, ma. Po? Pa seriosi bre rrënë vlog. Po nuk rri i serios, po që aki në kur Po ju bre së rri Po ju Po ju e se për gjuhi ke Allah, kushën telefon? Qo qo, pëndri Qo në kjerë e e Mi disë që i shiva bësh Qo në kjerë e në përshesh të hitë E së mërë majmën në shpe Vloga Hajtë 5 sekunda, jo 10 sekunda i kime më poqa dëpsh Përni me? Ama jo shumë Ani, hajde, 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 hajde Ani prej tik ma lartë Po një shpull Një shpull 10 sekunda e kime më poqa dush 2, 3, 4, 5, 6, 8 Oj, Leo, për 10 sekunda Po e di, pe di, pe di Ja, se 10 sekundën e fundit më rrëk Po jo, se stroki shumë Ja, valoj Po po stroki ve shumë me birë Ani, mare Ndash 10 sekunda Ani, hajde, qa dush, hajde Ama jo shumë 2, 3 I'm sorry, my friend. Pasën e strukë kam shumë. Hajta shumë e dy. Ja, po, po, unë e s'kam qatë. O këta me gramatika, la, la E o ne? Te ik, te sa vlogit Edhe episodit Na e kena vlogur Aksion Episodit kanali është juni Edhe, po, kena me bu video Plus në në përvene minus dramit Se ke kjo Gjenke fogë dhe mund O pasha zuti lajnore këm bo O pasha O Uja Ske në urin ta Ta shku ske në urin Ty është vlogir Që të të najnë gjithë A është se digët ku ka e
Baba. Kanon. Ej, çoro jena këtu me misionin, misionin kundra shkijeve. Edhe, edhe çka do vëlla më ardh të bësh? Kanolli është ja, e kum blej personalisht 25 €. Po më nën 25 €. Edhe tash shkijeve më. A do tash 50 cent? Ha? Pas vërtet më kanë tre në dy atë. Don temin. Ha? Temin, a do? Shu sopa më. Ja mo. Hej, a shkojnë ande në kse? Hajde. Hajde, çore çata pluma çati kopu. Me zoom. Hajde, çore. Shkojmë ma pret. Telefonin e thonë rreth telefonit. Do mirë çapo sen. Do mirë çapo sen. Ti do kësa valoj, dish mi dyve me kos sketch apo të mirë. Ja. Unë kam telefonin tonë, ta humor. Po ma ne subscribe. Derim z. Çte kam kanal. Se kema mush plët reklame. Qëre fki e në... Ja, ja, bilje... Vano e bilje shumë fejk, pasha zëti. Ky du të më qorë të aver me poj të tratu e... Moje! E, në shpa, hogu të marrë... Hes bre? Kretë të qullë një mbë... Hes ujo bo, e, jes më shpejt. O, hec mu... O, e ndërim! U e ta në omë... Vetë vetit jabën. Dre? Dre në shuj. O, bre. O, hajde me se e kopë në i qishë. E murra virusin e kopë. Hajde, në shpak. O, bje. O, bje, këtë mas pe. O, bje, orës për pëshurëm. O, ndërëm, ti e ki. Ti e të bo. Ate, ate dhe njerë, ku të qeshë? Ate, ate. E, jetë. Ate, ate. O, valen shuj, bre. Këtë luftë! Këtë luftë! Bona, bona, bona! Qo! Oj, shkënëm. O, mene, jo, fadere. Apet me neta. Jo, mos ki me ne, skolli dhe nuk vrejet sen. Skolli dhe këto djem. Skolli dhe. O, bal, kur t'vjen në gom, jo, se kështë që e boj, luftë. Ka mërdi shpina. Kur t'vjen, a vëdim këta djem? Prit më shpak, prit më se kap dhe vjen qaj, ej. Ik, hajde brit qëtu. 3, 2, prit një shpak. Qutin, quni, e ke qut. O, bir, o. O, bir. Prit një shpak. I kërës një të pina. Ta e kopa e që vë kërë. Ikse s'po vinë që kjo hesh, moj. Hade, bje, hade. Po, bje, po. Bje, zve që rrështë të. Hade, bje. O, e lullë. O, bërë që bërë të kërë. Hese e në ngri, ja. Na, vesh një minutë, vëqë një minutë. Ko tapo e në kam. Tre. Shte ma dure ma përfuni, se në këne e vetë, mona. Qa është? Po, bërë, po pritikim që në si. Ea, gafë ti pulë. Vëqë një minutë. A e këllë quaj. A e këllë quaj serios dhe është, më zbaj gore, hadë. Mira, papra. Mira. A ver. Ja. Kallëzaj bjerë. Kallëzaj e që jena se... Po marë copyright i muzikës për dale. Ua, që farë copyright i o bëgë, ja. E prejnë. Kallëzaj bjerë këj jena që përbojnë, a që përdojnë a me bëgë. Qa është jena me një kope, që së përbën një asë në emrin, që së përbën reksion. Ma, që këj kja t'je përmasë. Ha, ha, ha. Edhe, që është të kina edhe një pjesë, që përgjërojnë edhe bëjkë. Keqa ka pujë, deshta është karejt, hajke ta qëkë. Deshta vesh me përfundu videon dhe e këmë këshyrë deshta është. Më ka vëllqy se ka pas pjesë interesant që kina bo atje dhe u ka një ditë shumë i mirë që e më knoqë. Kështu që qëta është jam s'me di sot ditë mas e kina gjiru, se s'kum pas ko me ditu në fakt. Telon qëto hajtë së dajtë nesër edhe fëndirë që keni shiku dheri më fund nëse dëni me marë informata ma të hëllëshish me rrëth filmit kur del shkoni bënë një më fëllo foqen legendat në Instagram që e më blëku bre shkoni bënë një fëllo foqen në Instagram legendat official edhe bëmë what the fuck is happening edhe shko bëmë edhe bëma një follow mu në Instagram, që të del Instagram jem. Nëse do një me di gjithë ka rrët videove, se kur i qesë, se kur e bëjk, kështë që nëse do një informat edhe nëse do një mi po foto interesant që kom i qitë. Fëndir që keni shku dherin fot, mësë bëna bajat, mësë harëni me bo subscribe edhe like nëse ju pëlqen, nëse që ju pëlqen, dislike,
Lënë, mundi me lënë komente qarë videa keni qef me bëhë, kështë që më zbona bajat, veshë se fanë dirit që keni shiku, peace out.